I bëjmë tani një lexim ndryshe situatës politike në vend, më konkretisht ngjarjeve brenda Partisë Demokratike në një këndvështrim tjetër, të asaj pjese të shqiptarëve që nuk jetojnë në Shqipëri, por me shqetësim e shohin këtë krizë politike në vendin tonë. Do të ndajmë në këto momente një bisedë me zotin Medlir Mema, profesor në marrëdhënie ndërkombëtare, mentor i programit mentorie të diasporës për Shqipërinë e Lirë. Zoti Mema, mirë se vini në Ditar, kënaqësi. Faleminderit. Zoti Mema, diaspora për Shqipërinë e Lirë doli me një deklaratë në lidhje me situatën më të fundit politike në Shqipëri, konkretisht zhvillimeve në selinë e Partisë Demokratike. Së pari, çfarë solli ajo protest për ju? Çfarë shënoi kjo ngjarje brenda opozitës shqiptare? Faleminderit për ftesën, mundësinë për të prononcuar lidhje me këtë çështje, në paktën në emër të lëvizjes sonë diaspora për Shqipërinë e Lirë. Së pari, unë nuk e konsideroj këtë si një gjendje ose si një çështje thjesht, siç e deklarojmë gjithashtu deklaratën tonë, që nuk është thjesht një çështje e brendshme e Partisë Demokratike, kjo është një çështje mbarkombëtare, kjo është çështje që këto janë zhvillime që prekin shoqërinë shqiptare në tërësi. Sepse opozita shqiptare është themi një institucion mbarkombëtar dhe pa një opozitë shëndetshme nuk mund të kesh një sistem partijak të shëndetshëm dhe rezulton me një sistem diktatorial, monopartijak, siç kemi përjetuar gjatë komunizmit. Kështu që për ne është domosdoshme themi mbijetesa e opozitës si një forcë politike demokratike dhe e cila ka impakt në shoqërinë shqiptare. Në lidhje me atë që ka ndodhur gjatë ditëve të fundit, sigurisht është keqardhje, është fjala më e pakët që mund të themi në lidhje me të. Për ne sjellja e të dyja palëve, flasim këtu, në fakt janë tre palët. Flasim për qeverinë shqiptare, flasim për ndërhyrjen e policisë së shtetit, por sigurisht e përleshja midis kampit Basha Berisha për ne ka qenë shumë shqetësuese, si një tregues themi i rëndësishëm i gjendjes komatoze themi të Partisë Demokratike si një opozitë reale, e vërtet dhe opozitë demokratike e shtetit shqiptar. Ju flisni për opozitë në kushtet e mbijetesës, por çfarë opozite shihni sot përballë asaj që ju e përmendët, qeverisë socialiste, që duket se kret një qetësi po shijon mandatin e tretë. Madje flitej shumë në fund të dhjetorit për reforma, për ligje që priteshin të miratoheshin, por duket se gjithçka ka mbetur për këtë fillim janari, ndoshta sepse vetë zoti Rama kërkon të shohë se kë do të ketë përballë mes Bashës dhe Berishës, apo jo? Aktualiteti në këtë moment në Shqipëri është i tillë që ne në fakt nuk kemi më forca themi partijake, nuk kemi më, ne kemi disa sekte themi grupime njerëzish, vetë Partia Socialiste është tjetërsuar, nuk ekziston më, është thjesht një grupim njerëzish rreth zotit Rama, nuk është se ka një platformë të mirëqenë politike, është një parti e të majtës, por me një platformë politike që në njëherë i ngjan të së djatës, përfshirë këtu edhe PPP-t. Përfshirë këtu edhe themi të qëndruarit larg nevojave të njerëzve nevojë edhe të tjera. Pastaj sigurisht kemi degenerimin e Partisë Demokratike, ne kemi bërë të qartë deklaratën tonë që nuk ekziston më një parti demokratike reale vërtet se ajo që kemi njohur themi në vitet që pas diktaturës. Dhe kjo është shqetësuese për ne. Pra asnjëri për ne, pavarësisht ndasive tona politike, nuk do të dëshironte që Partia Demokratike të pushonte se ekzistuar si një forcë reale politike, por realiteti është, siç e kemi bërë të qartë deklaratën tonë, që për ne të paktën si përfaqësues kësaj lëvizje për diasporën për Shqipërinë e Lirë, Partia Demokratike ka pushuar se ekzistuar si një forcë politike opozitare e vërtet dhe demokratike. Kjo është shqetësuese, duhet të shqetësuese për gjithë popullin shqiptar. Nga ana tjetër, ashtu si kemi bërë të qartë në deklaratën tonë, kjo ndoshta mund të jetë edhe ai fillimi, është ai që unë e kam përmendur të kaluarën, është shkatarrimi mund të jetë krijues her pas here, dhe ky mund të jetë një moment i këtij shkatarrimi krijues, kur nga kjo gërmadh ne mund të rindërtojmë dhe mund të rikrijojmë një forcë politike opozitare të mirëfillt, të qendrës së djathtë, që më të vërtet themi përkrah ato ideale liberale të djathtës, të qendrës së djathtë, të cilat i duan kaq shumë shoqërisë shqiptare. Një alternativë të re opozitare, por nga kush? E përbër nga cilët? Nga të zhgënjyerit? Nuk është të thënë që është e përbërë nga të zhgënjyerit. Ne në ditën vijim mund të vazhdojmë të shfaqim edhe më shumë themi ide të tjera në lidhje me këtë, të bëjmë kontributin tonë si diasporë në lidhje me atë që mendojmë që i duhet aktualisht shoqërisë shqiptare, por për momentin unë mendoj që shoqëria shqiptare ka mjaftueshëm bagazh intelektual, historik, filozofik, publik, i cili është mjaftueshëm i thellë
dhe që mund të japi kontributin e tij. Në këtë moment kaq të rëndësishëm, ajo që diaspora synon të bëjë në këtë moment, lëvizja jonë të bëjë është të bëjë një thirrje pikërisht këtyre elementeve kaq të rëndësishëm dhe që ekzistojnë tashmë në shoqërinë shqiptare, për të vënë një relike të kaluarës, këtu përfshi edhe zotin Berisha, edhe zotin Basha, edhe sidomos zotin Rama, dhe të bëjmë një fillim të ri. Dhe diaspora sigurisht është gati për të mbështetur, për të inkurajuar, për të forcuar, për të kontribuar në çfarë lloj iniciative që bëhet në drejtim të ndërtimit të një force të re politike për të mbështetur çdo i cili me të vërtet, me punë dhe jo vetëm me fjalë, është gati të rindërtojë, të rikrijojë një aleancë dhe një alternativë të re politike. Krejt larg emrave apo kastës së vjetër të politikës? Patjetër që po, nuk mund të vazhdojmë të pretendojmë që ne të vazhdojmë të krijojmë dhe të kemi brenda një krijimi të ri, një rikrijim, një rithemelimi, le të themi një partie demokratike me P të vogël dhe D të vogël, ato figura të kaluarës. Dhe këtu përfshi sidomos zotin Berisha dhe zotin Basha. Zoti Berisha e ka luajtur rolin e tij historik, unë do të thoya gjithashtu që zoti Berisha e ka riluajtur rolin e tij historik në këtë rast të dytë. Unë kam paralemruar, siç e ka paralemruar edhe të tjerë më parë, që nëse historia herën e parë themi e përsërit vetëm e manifeston vetëm saj si një tragjedi, herën e dytë manifestohet si një farsë. Zoti Berisha e bërë rolin e tij për të evidentuar se sa i kalbur aktualisht është Partia Demokratike. Dhe se sa i kalbur themi është sistemi partijak shqiptar, sepse këtu nuk është vetëm Partia Demokratike. Gjendja e Partisë Demokratike reflekton gjendjen e partive politike në Shqipëri, jo vetëm Partia Demokratike, por unë këtu përfshi atë edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, përfshi këtu gjithashtu edhe Partitë Socialiste, si thash, është kthyer është një sekt edhe për qark themi figurës kulti të zotit Rama, ku nuk ekziston më një institucion i Partisë Socialiste që kemi njohur ne në dekada, me ide të qarta politike, me ide të qarta së majtës, por që ekziston thjesht një parti që bën atë që zoti Rama mendon që ai do të bëjë, duke pirë kafen, duke kuvenduar me popullin, por në fakt duke më dhënë asnjë ide të qartë për të ardhmen e këtij vendi, duke bërë premtime që nuk bëhen në formë 3D. Pra, argumenti këtu dhe kritika jonë nuk është e përqendruar thjesht në Partitë Demokratike. Ne shikojmë gjendjen aktuale të Partisë Demokratike si reflektim të kalbësisë që ekziston brenda sistemit politik shqiptar. Dhe dëgjojmë një klithmë urgjente për krijimin e një alternative reale që populli shqiptar, që unë mendoj është i gatshëm të mbështesë një alternativë të re politike, të qendrës së djathtë, opozitare dhe demokratike, jo vetëm në aspektin e demokracisë së jashtme, por edhe në aspektin e demokracisë së brendshme të kësaj partie të forcës politike. Ndaj thoni se kjo klasë politike tregoj se mund të bëjë gjithçka vetëm për hir të pushtetit dhe interesave të tyre personale. Edhe këtu përfshini të gjitha palët, jo vetëm opozitën. Patjetër që po. Le të fillojmë së pari me Partinë Demokratike, pra me forcat aktuale, sepse kam dëgjuar nga disa kolegë të mi që këtu jemi duke folur kur flasim për modelin të kaluarës, flasim për zotin Berisha, absolutisht jo. Modeli i kaluarës këtu është thjesht ai modeli i cili vë karrigën e kryetarit mbi të gjitha. Edhe këtu përfshihet zoti Basha. Unë nuk flas në emër, sepse ne si lëvizje kemi vendosur, edhe kjo është e qartë në deklaratë, që ne nuk duam të ndërhyjmë në atë se çfarë do të ndodhë brenda Partisë Demokratike. Nëse do t'japi dorëheqje zoti Basha, të tërhiqet zoti Berisha, kjo është një çështje e brendshme e Partisë Demokratike dhe themi e atyre që kanë atë kartë antarësie të Partisë Demokratike. Unë nuk jam antar e Partisë Demokratike, nuk jam pak antar asnjë lëvizje politike në Shqipëri. Por si një themi studiues shkencë politike, si medlir, si një adetar, si një shqiptar, unë nuk mund të gjykoj dhe nuk mund të pretendoj që asnjë gjest tjetër përveç se tërheqjes prapa dhe dorëheqjes së zotit Basha dhe tërheqjes prapa të zotit Berisha nuk mund të rikthej themi balancat e duhura brenda shoqërisë shqiptare, brenda kampit opozitar dhe të krijojë kushtet për krijimin dhe rithemelimin e një lëvizje reale opozitare dhe demokratike në Shqipëri. Por përkundër asaj që po ndodh në Partinë Demokratike, duket se nga ana tjetër zoti Rama përfitoi pak nga situata, apo jo, si e keni parë në këmbështrimin tuaj? Zhvilloi një bashkëbisedim me siç tha ai me demokratët, të cilët mes batutës edhe ironisë i bëri një ftesë edhe për t'u bashkuar apo për t'i liruar ndoshta selin e tij. Çfarë tregon kjo sjellje e zotit Rama sipas jush?
Janë dy gjëra që tregon. Së pari që zoti Rama ndihet shumë komod në kushte aktuale, prandaj themi që është një klithmë urgjente këtu, një domosdoshmëri, se siç parlamërojmë dhe ne deklaratën tonë, që shteti që Shqipëria është duke rrëshitur më shumë çdo ditë më shumë drejt një regjimi autoritarian, i cili nuk ka asgjë tjetër për interesa personale përveç se interesa të një klike të caktuar, edhe për qark themi pushtetit zoti Rama. Kjo për ne është shumë i qartë, prandaj edhe është domosdoshmëria themi e rikrijimit të këtij kampi opozitar sa më parë. Dhe domosdoshmëria themi e largimit të figurave tashmë të konsumuara brenda Partisë Demokratike dhe lirimi i frymarrjes. Por unë mendoj që themi ky gëzim i zotit Rama është ndoshta është i parakohshëm, sepse jam i mendimit gjithashtu që në këto kushte, në fakt nëse populli dhe nëse figurat udhëheqëse themi dhe publike të shqiptare, si ato brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë, dhe janë të shumta, janë të gatshëm që të bashkëpunojnë. Unë mendoj që ky gëzim shumë shpejt zoti Rama kthehet në një lloj, do të jetë një ironi kundër tij. Ai mund të jetë aktualisht komod, por le të jemi të sigurt që në këto raste komoditeti vjen rreziku më i madh si brenda kampit të tij ashtu dhe jashtë kampit të tij. Kështu që zoti Rama mund të gëzoj për momentin të lloj komoditeti, por unë do ta paralajmëroja dhe do ta këshilloja në fakt që mos ta gëzonte për shumë kohë. Jam i sigurt që në fakt ai e di, është një politikan i zgjuar, është një politikan tinzar, i cili është duke përfituar në këto momente, por që përfundimisht mendoj do të jetë ky është dhe fillimi ndoshta i fundit të regjimit të zotit Rama, nëse ato figura opozitare demokratike që kanë ngelur në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë janë të gatshëm dhe më njanë dallimet disë tyre dhe të punojnë së bashku. Do doja ta mbyllja në fakt, zoti Mema, me një pjesë të shkëputur nga deklarata e diasporës për Shqipërinë e lirë, e cila në fund i bën thirrje shqiptarëve që të reagojnë, ta refuzojnë këtë gjendje. I bën thirrje madje edhe opozitarëve, pra shqiptarëve opozitar, të krijojnë apo të rikrijojnë një forcë të vërtet opozitare në rrugë demokratike, përmes asaj që ju e quani pasurie intelektuale e për cilën folët vetëm pak çaste më parë, por a ka fuqi vërtet opozita të ringrihet në këtë formë që është, apo të rikthej shpresën edhe pas qëndrimit 8 vite në opozit, një pjesë prej tyre? Patjetër, dëgjoj, nuk ka alternativë tjetër, nuk mund të ndodhë ndryshe. Pra nëse ne duam një Shqipëri të lirë, siç edhe është edhe diaspora për Shqipërinë e lirë, nëse ne duam një Shqipëri më begate, nëse ne duam një Shqipëri më të zhvilluar, një Shqipëri që fillon të rikthejë trurin që tashmë i është larguar, që diaspora është një pjesë, janë 1.6 milion shqiptarë të cilët janë jashtë trojeve, pra jashtë Shqipërisë, është një numër marramëndës dhe kjo nuk ka ndodhur rastisht, nuk ka ndodhur thjesht sepse shqiptarët kanë qejf të jetojnë jashtë Shqipërisë, sigurisht është një pjesë që dëshiron të ndërtojë jetën profesionale të tjerë jashtë. Por kjo ndodh për shkak të politikave që ne e themi aty në fakt anti-shqiptare të qeverive të njëpasnjëshme, të jemi të qartë këtu. Dhe sidomos kësaj qeverie, pra në këto 8 vitet e fundit, që i ka hequr shpresën çdo shqiptare dhe me numra marramëndse janë larguar. Shqiptarët nuk largohen thjesht sepse kanë dëshirë të rifillojnë nga fillimi jetën e tyre në Mërgat. Por unë mendoj që ekziston mundësia. Unë kam gjithashtu edhe një thirrje që i bëj popullit shqiptar. Vjen një moment që populli vetë duhet fillojë të kërkojë këto gjëra. Pra nuk mund thjesht, jemi shumë të mirë ne si popull për dënë mend, por nuk jemi shumë të mirë për të bërë diçka, një produkt, për të arritur një produkt final. Por duhet kesh disa instrumenta në dorë për ta bërë këtë, zoti Mema. Patjetër që po, dhe kemi mjaftueshëm, siç thash, kemi edhe intelektin historik, siç thash, kemi edhe bagazhin intelektual që ekziston, kemi përvojën, nuk është se pra këto 30 vite që kanë kaluar tranzicion të themi në thonjza, nuk është se kanë shkuar dëm sepse janë krijuar. Kemi një bagazh të thellë, njohurie, kemi shumë njerëz të kualifikuar. Problemi është sistemi aktual dhe partijak në Shqipëri nuk i pranon këto figura. Prandaj them që ky është momenti i duhur, edhe për lëvizjen tonë është momenti i duhur për të bërë një thirrje ndaj edhe popullit shqiptar, por ndaj udhëheqësve të shtresës intelektuale shqiptare dhe të gjithë atyre që janë patriotë dhe demokratë shqiptar, për të lënë mënjanë dallimet e tyre dhe për të punuar së bashku. Mundësia ekziston. Unë mendoj që dëshira ekziston, ka figura brenda opozitës aktuale dhe brenda Partisë Demokratike, të cilët janë të papërlyer me këto manovra institucionale,
ka figuar të cilët janë të reja në fushën politike, janë të tjerë të cilët kanë provuar në të kaluar gjithashtu për të kontribuar në shoqërinë shqiptare. Le të punojmë së bashku, diaspora është gati për të bërë kontributin e saj, me aq sa ne kërkohet, me aq sa ne mundemi, me mundin tonë, idetë tona, aftësitë tona, për të ndihmuar në rindërtimin e një alternative reale, politike, demokratike, opozitare në Shqipëri. Dhe këto do ta bëni me ide konkrete në ditët apo javët në vijim, zoti Mema, apo edhe me emra konkret që ndoshta do t'ju bashkohen në këtë lëvizje? Ne jemi të gatshëm të ndihmojmë, të mbështesim, të inkurajojmë çdo brenda lëvizjes, jashtë lëvizjes, për të mbështetur çfarë lloj iniciative që thash është një opozitë reale, demokratike, kundër pushtetit të regjimit aktual. Zoti Mema, ju falenderoj dhe shpresoj të ritakohemi së shpejti, ndoshta me propozime konkrete. Faleminderit. Faleminderit juve për kohën.